Sokol Lëldashi në ditën e lindjes së tij është përkujtuar përmes promovimit të librit me poezi, Unë dhe Unë. Kozeta Mamaqi, nëna e të ndjerit, e ka sjellë të gjallë kujtimin e tij për të gjithë miqtë, dashamirësit e të njohurit nëpërmjet vargjeve të poezive të shkruara me mjeshtëri nga ana e tij. Pa të drejtë, tani Krishti jam unë. Libri Unë dhe Unë ka një parathënie të shkruar nga shkrimtari i madh Dritro Agolli, I cili e vlerëson poezinë e Lëldashit. Valci Merimangave është njëra nga poezitë të cilat e ka veçuar Dritroj për filozofinë që ajo përcjell. Më pas do të rikthehem. Dhe ju gjetë që, si që lash. Në teatrin kombëtar, aktorët e njohur si Tinka Kurti, Roza Anagnosti dhe Sokol Angjeli kanë interpretuar poezitë e librit të Sokol Lëldashit dhe kanë fituar duart rokitje dhe të pranishmëve.